U akuzuese me protesta deshit rrëzonte qeverinë bieloruse 3 vjet më parë. Për këtë opozitarja, Svetlana Tsihanouskaya u dënua me 15 vjet burgim në një gjykim në munges të mbajtur në Minsk të Bielorusis. Për t'i kur burgut, politikanja u largua nga vendi që kur lideri autoritar, Aleksandr Lukashenko, siguroi mandatin e ti të gjasht, gjatë zgjedhjeve të kontestuara e që shkaktuan protesta të mëdha në gjithë vendin. Nga larg, Tsihanouskaya dhe disa të tjerë në munges u vajsuan për krijimin dhe drejtimin e një grupi ekstremist, nxitjen e urrejtjes e që sipas organit të akuzës kishin për qëllim dëmtimin e sigurisë kombëtare. Por ky shqiptim dënimi nuk do të zmbraps opozitarën bieloruse që të vazhdoi betejën kundër mikut të ngushtë të Vladimir Putin. Por nëse Lukashenko mendon se mund të më ndaloj mua dhe bieloruset, ai e ka gabim. Ne do të vazhdojmë të luftojmë për liri dhe do të bëjmë atë në mënyrën më aktive. Tre ditë më parë, një gjykat në Minsk dënoi me 10 vjet burg edhe bielorusin e çmimit Nobel për paqë, Alex Biljatski. Kundërshtarit të madh të Lukashenkos ju mbesh akuza për kontraband dhe evazion fiskal.